krimbi. Të lutem rime mua, në lukja ka nevojën tënde. Nuk duhet që të ikësh, nuk duhet që më lësh vetëm. Si qka të të bëjon pa ti, si të gjova fjallit e në lukës. Tani e hutuar, e humbur, i pratisur me madhë dhe me lotë në si qdo nat. I mbilur në këtë dhomë, ndoshta i vockët për mua, por ndoshta të rukë janë të gjata, të pak theshme. Më sufrigo, e shikon me